Operatorët transportues në Gjilan kanë vazhduar revoltën e tyre ndaj gjendjes së krijuar nga pandemia COVID-19 e që ky sektor atakohet direkt, jo vetëm nga humbjet e deritanishme, por edhe nga vendimet kufizuese që qeveria e Kosovës ka ndërmarrë në parandalim të përhapjes së koronavirusit. Sot në Gjilan ata kanë bajtur një defilim me autobus të kompanive transportuese e me pankarta dhe mbishkrime, ku kërkohej kompenzimi dëmeve, largimi pagesës së peronizimit dhe ndalimi me njëhershëm i operimit të taksive ilegal në Gjilan në të gjitha drejtimet. Në këtë rast, kryetari shoqatës së transportuesve Ana Morava, Recep Sediu, theksoi se kërkesat e tyre janë të arsyeshme dhe jetike për mbijetimin e kësaj veprimtarie. Kemi probleme me peronizimin, na ka premtu që do t'jeket pagesa peronizimit nuk e kam bo, kemi probleme me vitet të tëra ku edhe ju ishi prezent me taksi legale, kemi probleme me vendale ku nuk kemi pundale me autobus. Problemin e fundit që kem, autobus duhet që të shfrytëzojmë vetëm 50%, do më kemi orë me një pikë ku ne si biznesi nuk po mund të ekzistojmë ndryshe pandimin e shtetit. Ndërsa Jakub Berisha, një nga pronarët e kompanive transportuese, theksoi se nga humbjet e mëdha ky sektor rrezikon që shumë kompani të mbyllen, ndërsa në mesin e shumë kërkesave nga institucionet komunale kërkoi largimin e menjëhershëm të taksive ilegal. Po i pushtetit lokal kërkojmë mënyrë emergjente të menjëhershme të ndalin taksin ilegale që funksionon 20 vjet këtu në Gjilan. Kërkesa e dytë të pushtetit lokal është lirimi nga pagesa e taksës të peronizimit, çdo transportues pagon 3 euro në ditë në çdo hyrje dhe në këtë kohë pandemie. Sa zgjat pandemia, edhe pse na ka premtuar kryetari zoti Aziri që kjo për kohë pandemie nuk do të bëhet pagesë, ne paguajmë edhe sot e kësaj dite. Kurse në emër të komunës së Gjilanit, nën kryetari Arber Ismaili tha se kërkesat janë të arsyeshme, gjërsa dha përgjigje për ato që operatorët i adrejtuan institucioneve komunale. Pas takimeve të shumta që kemi pasur me menaxhmentin e stacioneve të autobuseve, peronizimi është diçka e pamundur për shkak që është vetëm burim nga i cili momentalisht krijojnë hyra stacioni autobusi në Gjilan. Sa i përket taksive ilegal, unë e them me përgjegjësi të plotë që inspektorët komunal bashkë me policinë janë vazhdimisht në teren nga gjelë tyne, edhe prapë e them me përgjegjësi të plotë që do të jemi vazhdimisht kundër kësaj dukurie. Protestuesit kanë kërkuar kompenzimin e humbjeve në 77 ditët e mos aktivitetit të tyre si mas kufizuese për shkak të pandemis, vendimin cili ishte ndërmarë nga qeveria dhe subvencionimin e 50% të ulseve të blokuara për udhëtar, ku nga 50 ulse tani lejohen vetëm 25 udhëtar. Ata njoftuan se defilimet të tilla do të organizohen nga një orë për çdo ditë derisa të plotësohen kërkesat e tyre nga institucionet lokale e qendrore. Në të kundërtën, sipas tyre, një gjendje e tillë do të shkaktonte mbyllje të linjave të transportit dhe mbyllje të kompanive si rezultat i humbjeve të mëdha.